Luftë në gjo mënyrë, Ukrajina si të nër, u ofrojnë simite të helmuara ushtarve shtarve rusë. Tek sa lufta në Ukrajin është në muaj në saj të dytë, Ukrajina po të regojnë gudzim të math, duke e mbrojtur me të gjdo mënyrë vendin e tyre nga, nga pushtuesit pushtu e si të Kësaj herë ata kanë përdoru një hile shumë efikase ndaj disa ushtarve shtarve rusë. Trupat ruse prangë harkivit, vdicën pasi hëngrën si mite të helmuara të mbushura që ju dhanë si dhurat nga qytetar Ukrajinas. Kështu ka pëhuar një inteligjencës ukrainase. Dy ushtar nga divizioni i tretë diqen më njëherë pasi ushqimet e shishme të servirura nga qytetarët e Iziumit. Njoftoi të shtunën në një postim në Facebook Drejtoria e Inteligjencës Ukrainës. 28 trupa të tjerë rus janë në kujdes intensiv pas elmimit, ndërkohë që disa qindra të tjerë që vuajn gjithashtu nga sëmundje të rënda pasi kishin pirë alkool të helmuar që ja kishin dhënë civilët ukrainas. Ukraina si ti Pushtu e me të gjitha mjetet e disponueshme Si pas informacioneve banorët vendas të rethit izium Rajoni i kharkivit, trajtuar rusët e divizionit të trej me byrek të helmuar thuhej në njoftimin e drejtorisë inteligjencës ukrainas. Për pasoj, dy pushtues vdiqën më njëherë, 28, të tjerë u dërguan në reanimacion. Rreth 500 ushtarak të tjerë të divizionit të tretë janë në spitale për shkak të helmimit të rënd nga alkoli me origjinë të panjohur, sqaron më tej deklarata. Izi un pritet të ketë më shumë luftime në javët e ardhshme, ndërsa Putini përpiqet dëshpërimisht të ndryshojë fatin e tij pas një fillimi shambullik të pushtetit të ti në Ukrajin. Raportoj Daily Mail. Ky qytet për e qetë rëndësi strategike për Rusin, pasi do t'i lejon të trupat të apërdornin atës i si një bazë për sulme të qëndrueshme në Donbass, si dhe për të rifurnizuar trupat e Putinit me qytetin afër kufirit rus. Kontrolli i qytetit do t'i lejonte rusët të koordinoheshin me forcat që luftonin më në jug në rajonin e Donbasit dhe të ndanin frontin lindor dhe të izolonin forcat jugore të Ukrainës nga ato që luftonin në veri.